Mos u sëmurni në Greqi, ishujt janë plot me turist, por nuk kam je. Ky është paralajmërimi që organizata mediatike politike ju ka dhënë turistëve që vizitojnë këtë ver ishujt e famshëm grek. Humbja jetës së një vajze të re shtatzën dhe fëmijës së saj, që nuk arriti të vinte në jetë pasi pritën ambulancën për më shumë se 5 orë, ishin dy nga të paktën 9 rastet kur vdekjet në Greqi mund të parandaloshin, nëse do të kishte ambulanca dhe staf mjekësor. Spitalet e disa ishujve nuk kanë mjek të përgjithshëm. Këto pozicione mbushen përkohësisht nga stafi përkohshëm i spitaleve në pjesën kontinentale të vendit. Në disa ishuj nuk ka ambulanca që punojnë 24 orë në ditë, por problemi nuk qëndron vetëm në ishuj. Në Athinë ka vetëm 50 ambulanca në vend të rreth 90 të tillave që nevojiten në kryeqytet. Mes rasteve të humbjeve të jetës, Politico përmend edhe atë të një gruaje 63 vjeçare, që në muajin qershor humbi jetën në ishullin Kos, ndërsa po dërgohej në spital me kamionçin. Pasi e vetmi ambulancë në atë ishull kishte një tjetër rast emergjent. Të paktën 6 persona të tjerë humbën jetën për shkak të mungesës së ambulancave. Ndërkohë që në ishullin e Lesbos, një 78 vjeçare humbi ndjenjat ndërsa po notonte. Stafi mjekësor shkoi në vend gjarje vetëm 2 orë më pas, kur zemra e së moshuarës kishte ndalur së rrahuri.